Kemi 20% të fituar të territorit Ukrajinas nga Rusia, pikërisht shtetet e bashkuara të Amerikës, Britania dhe Gjermania po vazhdojnë të dërgojnë armë Ukrajinës. Përveç kësaj do dalim tek pjesa e Tajvanit e cila tashmë Kina ka dërguar 30 avion luftarak në zonën ajrore të Tajvanit, ndërkohë shtetet e bashkuara të Amerikës me presidentin Joe Biden e kanë paralajmëruar Kinën që nuk guxon kushtimisht ta sulmoj Tajvanin. Shtetet e bashkuara nuk kanë ndonjë lidhje zyrtare me Tajvanin, por kanë një ligj të cilin i siguron armë në fakt Tajvanit në përgjithësi. Çfarë po ndodh, ku jemi në këtë pikë dhe a ka lidhje dhe me Ukrainën pikërisht kjo pjesa e Kinës e cila po tenton që ta marrë Tajvanin përsëri dhe pse është zotuar që do ta marrë që nga viti 1940? Nora, ne kemi folur vazhdimisht në lidhje me situatën geopolitike, botërore, me qëllim e organizuar nga Shifutëria Botërore dhe Illuminati, ku mund të kemë futur në lojë dhe Putinin dhe këtë presidentin kinez dhe së bashku i luajnë këto lojra, ose gjërat janë kështu siç duket, po do me thënë si ajo kafsha që në përmjet zagarve, a i dreri që duan të gjuajnë gjatarët, zagarët, ja u marin e u futin ati i kështegu ku duan këta, a i dreri nuk do ty aty, po zagarët ja zënë gjitha shtike dhe marin e futin aty që kytë kaloi ke gjatari dhe ata të qëllojnë dhe ta vrasin. Do me thënë mund tjetë edhe këshu, historia, koma nuk jam në gjendje që ta përfaktoj. Por sot janë disa vatra të nxehta dhe situata është shumë e rrezikshme. Cilat janë situatat më të nxehta që mund të shtrihet më tutje në një shkallë më të rrezikshme lufta në botë, në planet? Është konflikti që kemi ne këtu afër njerë, Greqi-Turqi, për naftën e Egjeut. Ka një marveshje të Lozanës në vitin 1923, ku Turqisë ju morë në ishujt e Dodekanesit, rreth 3.000 ishujt, dhe ju lanë shumë pak ujra nga Mezeu. Dhe në pikërish në ishujt e Egeu, dhe në një pjesë të ishujve të Mezeut, si në Qipro, në Maltë, në gjithat të teritorin, që përshka këtë ligjit që 13 milje sovranitet mbi ujin e ka toka, pra duke pasur të ishuj të vejgjën, Greqia ka një teritor shumë të madhë ujor. Në vend që ato të ishin ujra ndërkomtare, ato që e në ujra të Greqisë, sepse janë afër ishuj, dhe më kupton janë 3.000 ishuj në Dodekanes. Dhe këto janë shumë afër me Turqinë, në fakt. Dhe Turqia kërkon përshkak se kjo traktati Lozanës është 100 vjeçar, kërkon që të fitoj sovranitet mbi këto ishuj përshkak se aty është zbuluar një sasi shumë e madhe nafte. Dhe Izraeli është lidhur me shtetin më të dobët që ka frikë nga mirë forti, pra me Greqinë, dhe kërkon që këtë frikë ta përkthej në fitime kolosale për kompanitë e tyre Izraelite duke dalë në kratë Greqisë. Turqia bëri një marveshje me Tunizin, me Lipinë më falë, pas rënies e Kadafit, me ushtrin që e një OKB-ja dhe me qeverin që e një OKB-ja, po Mosadi dhe Mi-6-ta kanë ngritur një qeveri hije, cila është në luftë civile me qeverin e njëtër nga OKB-ja, që ka bërë marveshje me Turqinë për të shfrytëzuar ujrat e Mezeut së bashku, dhe janë bashkuar në këtë lojë Franca, Izraeli dhe Greqia, janë bërë bashkë kundër Turqisë. Mirë po, këto ditë pami që Ministri Mbrojtjes dhe Kryeministri Francës, me bekimin e mbretit të Francës, Juan Carlos, kanë dhënë aprovimin që Turqia të blerë shumë armatim nga Spanja, ku bën pjesë kryesisht këto aeroplan mbajtëse dhe një nëndese, dhe disa fregata u folë që do të merren më vonë. Dhe situata midis Turqisë dhe Greqisë është shumë e rrezikshme. Gjermania bashkë me Francën janë në alancë me Greqinë dhe janë kundër Turqisë, se e konsiderojnë si një vend evropian Greqinë. Shtetet Bashkuara po rinë asianse dhe të dyja shtetet i kërkojnë avion luftarak
superior FET 35 dhe Shtetet e Bashkuara deri tash akoma nuk janë shprehur, megjithëse Turqia i ka bërë një pagesë para disa viteve, po për shkak se Turqia mori dhe avion luftarak nga Rusia, Shtetet e Bashkuara ja prend duke i bllokuar dhe pagesën duke ia mbajtur. Por për shkak të dhënjes së dronëve Ukrainës dhe për shkak të pozicionimit në krah të Ukrainës në luftën midis Ukrainës dhe Rusisë që ishte një provë për Erdoganin, Shtetet e Bashkuara u shprehen që këtë pagesë që bërë do t'ia përkthejnë në avion sipas kontratës, po ende kjo nuk ka ndodhur pasi kryeministri Mitsotakis më një herë shkoi në Shtetet e Bashkuara dhe me lobin grek loboj aty që dhe ata të marrin një sasi të madhe, megjithëse Greqia është zhytur në borxhe ka rreth 300 miliardë euro borxhe, përsëri kërkon të armatoset. Këto kohë drejtues të Partisë Komuniste, Partisë Punëtore të Turqisë, Erdoganit, janë shprehur njerëz afër Erdoganit, janë shprehur që nëse ndos lufta për 5 orë kapim Selanikun dhe Athinën. Pra ka thirrje shumë të ashpra. Nga ana tjetër është rivaliteti shumë i fortë midis Iranit dhe Izraelit, po si duket alianca me Rusinë e Trump Izraelin, i cili nuk dihet se si mund të veprojë me ndonjë goditje ajrore që është superior në aviacion në Izraelin dhe Iranit. Edhe Kina i kohësisht është në aliancë me Iranin. Nga ana tjetër është ajo që lufta që po ndos në Ukrainë. Ne e kemi thënë, Nora, unë kam 3 vjetë që më 2019 që e them që do të ndodhë kjo luftë e Ukrainës. Edhe këtu e kam thënë, kam thënë dhe përfundimin si do përfundoj lufta dhe drejt asaj po shkon. Kam thënë që Rusia do marë zonën e Donbasit, Donetskun dhe Luhanskun, ato dy provinca, dhe do marë gjithë detin e zi dhe nuk do t'i lërë fare dalje. Do shta kam thënë atere mund t'i lërë Odesën, po me sa po shikoj dhe Odesën do t'ja marë. Dhe mund t'i lerë vetëm pasaj, do me thënë, njët që do udhëtojnë në përmjet Njeprit, deri në Kjev, dhe që do dali në detë zinë në një port Rusisë, e cila do ketë gjithë ekskluzivitetin e vizë bregdetare që ka Ukraina me detin e zinë, sot do t'ja marë. Dhe drejtë saj po shkonë, ju kam thënë që këto që të regojnë këtë përëndimit janë pralla. Një konsisht, ju kam thënë që nga ana financiare Rusia është forcuar, le që atë nëmë prallat e këtyre që është bëpsuar, është forcuar sepse Putini ka vendosur standartin e arit mbi rubin. Në momentin që filloj lufta, ishte 86 rubla 1 dolar, ndërsa sot ka vajtur 65 rubla 1 dolar. Pra, rubla është forcuar 30%, shkëmbet me 30 rubla më pak 1 dolar sot. Dhe ekspertët e financave kanë deklaruar se do të ketë një krizë të madhe në bursat e Wall Streetit, në bursën e Londrës, në bursën e Parisit, në bursat e perëndimit të Tokios, të cilat do të bien bursat e perëndimit që bazohen ke dollari dhe ke euroja, do të bien si domino. Pse? Sepse këto nuk janë të bazuara në armë, janë të bazuara në naftë. Ja u kam thënë që ka një marrëveshje, janë marrëveshje Smithsonianë të vitit 71, 1971, ku dollari oqëndor nga mbështetja mbi gold, mbi art, mbi flori, dhe mbas marrëveshje Smithsonianë, askush nga vendet ose nga subjektet fizike ose juridike, ose në biznes, nuk mund t'i kërkonte dot konvertimin e dollarëve me florin Shtetet të Bashkuara, si që ka qenë dhe në vitin 1971, kur dolari mbështetëshe mbi floririn, mbi bazën e marveshjeve të Bretton Woodsit të viteve 25, që umblodhën në San Francisco, dihet kjo tashmë nga dëgjuesit. Ka shumë e shumë kohë në fakt që pretendohet se në një të ardhme të afërt, Kina do tjetë fuqia e parë botërore. A është momenti dur që Kina të veprojë dhe të arrijë këtë epitet? Unë nuk mendoj që Kina do të sulmojë Tajvanin tash i shpejt. Kina këto ditë po bën një takim për herë të parë me ishujt, janë 10 ishuj të paqësorit, që janë midis Australisë, Japonisë dhe Kinës, një trekëndsh, dhe të cilat kanë qenë në përgjithësi në kontrollin e Australisë dhe të Shteteve të Bashkuara. Këto vende kanë pasur oferta
të më dha për zhvillim dhe për para nga Kina. Ministri i Jashtëm i Kinës ka bërë një takim në disa nga këto shtete të këtyre ishujve dhe ju ka bërë oferta të më dha dhe ju ka thënë që nuk është koha të dyshoni për qëllimin tonë të mirë. Mirë po, dhe në Tajvan përmendet rasti i Hong Kongut, kur Kina e mori në vitet 1990, në mos gaboj rreth viteve 1990 nga Britania e Madhe, Kina premtoi që Tajvani do t'i lidhë shumë liri, por kemi parë gjatë këtyre 25-30 viteve që Kina jo vetëm që nuk i ka lejuar ato me një lloj autonomie në qeverisje, për i ka shtypur me një thundër të ekur të komunizmi kines. Këta nora të majtët e shteteve të bashkuara, neoliberalet e gjithë botës, janë shpikje të qifuturisë këta, dhe këta janë të lidhur me komunizmin, dhe këta duan të vendosin komunizmin në të gjithë botën. Në qovë se do ishte Trumpi, asë nuk do kishtë ndodhur asë një luftë, asë me e Rusisë me Ukrajinën. Ukrajina do të me ndëryrën se Trumpi kishtë premtuar që në këtë mandatin e dytë kishtë filluar kohë, kishtë e kohë që godiste Hunter Bidenin, i cili kishtë e bërë investimet të mëdha në Ukrajinë, bashkë me baban dhe me ka neoliberalet të Amerikanë, ku përfshiesh edhe kjo kryetare e Kongresit, Nancy Pelosi dhe njerëzit e saj të afërt. Kishin hapur shumë laboratore në Ukrainë, të cilat Trumpi ishte duke i mbyllur, duke u përpjekur ti mbyllte. Ishin laboratore të ushtrisë të hapur që në kohën e Ardit Zelenski të vitin 1911-12. Zelenski i bëri dhe një impeachment. Ky ishte shkaktari Trumpit në Kongres, sepse i përgjovi bisedën dhe ja u dha liberalëve atij demokratëve. Dhe mbi bazën e kësaj u bë impeachmenti, ku Trumpi mezi qëndroi me një dy vota, domethënë në Kongres, për pak e rrëzuan si president, dhe Zelenski ka shkaktuar shumë trazira botës, edhe ai është akoma duke i shkaktuar shumë trazira. Dhe imagjinoje tashi një aktor komik si Charlie Chaplini në kohën e vet, që nuk u bë dot më mas se tradhtari i popullit anglez, si ishte Winston Churchill, i cili bëri luftë në dytë botërore si një vegël, siç e shpjeguam në emisionin e parë, Po. Çifuturist. Edhe ky komedian tash i ka filluar të bëhet mirë rëndësishëm edhe se Joe Biden në Amerikë. Këta liberalet e adhurojnë më shumë Zelenskin se sa Joe Bidenin.